Njësia lëvizshme e vaksinimit sot ndodhet në Bathore. Ekipi vaksinatorëve do të trokas der më der për t'i dhënë mundësi qytetarëve që të marrin vaksinën anti-Covid. Ndalesa e parë është tek familja Menaj. Dashuria dhe Xhemal Menaj do të injektojnë vaksinën kineze CoronaVac. Fillimisht, ekipi vaksinatorëve do t'i pyes për gjendje shëndetësore dhe do t'i kontrolloj për të vendosur nëse burrë e grua duhet të vaksinohen apo jo. Jo, pasi sigurojnë që çdo gjë është mirë, nis dhe procesi. Me shëndet. Se nuk ishit shkuar më parë në qendër shëndetësore? Jam kon me diabetin nalt. Në shpesh sa të s'kom shku. Shumë me jenë ndje vetëm, asë një dhimje së ndigjoj. Do ndjeni me i sigur të një vaksinuar? Më, a gjithë bota, me të vërtesit duhet bon kje punë. Ndalesa e radhës është tek familja Kaca, ku zoti me gjinë sapo ka marrë vaksinën anti-Covid. Si shkoj vaksinimi? Po vaksinimi shkoj mirë, se nuk është një problem pa lejë çfarë. Unë për vete kam pritë, për nuk kam paskallu Covidin dhe kam pritë mjeku në familje, që më kur të bëjnë, bërë telefon, sot thot pritë se do të vinë ke shpije. Të më isha të pi një kafe me njërin aty, do të qëshu. Jo, e shumë mirë, qatë vaksinë, nuk ka një gjënë, kemi bënë vaksina gjithë morë ne. Nga shtëpia në shtëpi me termoboksi në duar, ku ruhet dhe vaksina në temperaturat e duhura, mjekja Brisida Ziu tregon se qytetarët fillimisht njoftohen nga mjeku i familjes. Normalisht pacientët lajmërohen nga mjeku i tyre të i familjes, që do të vaksinohen në shtëpitë e tyre për shkak të sëmundjeve kronike që ata kanë. Sot po përdoret CoronaVac. Qasja e qytetarëve ka qenë shumë e mirë, shumë pozitive. Normalisht e kanë mirëpritur vaksinimin në shtëpia. Në Bathore, vetëm këtë të mërkur, ishin llogaritur për të vaksinuar 16 familje. E keni kaluar Covidin? Ja. Do jeni më sigur të ashtu më i qenë? Ta shofim. Po, ndë një familjar tjetër juaj është vaksinuar? Po, mami e në babë. Që shkoj vaksinimi? Shumë mirë. Se të kishtë të bërë më parë vaksinimi? Po, të një në e rëllë. Më mirë këshu që ju erdën në shpi? Shumë mirë. Më parë kishtë kaluar Covid? Jo. Do ndjeni më të qeteni? Pa tjetër. Se nuk e shkuar më përpara të bësh vaksinën? Kam qenë herë, kam qenë herë edhe më bon. Po, atë e lashkrit. Deri më tani në vendin tonë janë kryer më tepër se 1.035.000 vaksinime që prej muajit janar kur nisi dhe procesi i vaksinimit.